nderuar miq të dashur vëllezër dhe motra më Krishtin, ja ku jemi së bashku në emisionin e përjashëm Besimi i Krishterë Ortodoks. Në këtë emision dua të trajtoj një temë që besoj na prek të gjithë, na intereson të gjithë, na shqetëson të gjithë, të flas për mendimet e liga, që shumë njerëz i turturojnë dhe nuk dinë si lirohen prej tyre. Filozofi i njohur francez René Descartes thotë: "Unë mendoj, prandaj ekzistoj." Kështu që ai e quaj njeriu një qenie mendore, që mendon. Dhe vërtet njeriu është ndryshe nga kafshët, ai është një qenie intelektuale, kjo e bën atë të vetëdijshëm, të mendoj dhe të jap kuptim gjërave. Njerëzve, mendimeve zakonisht ju vijnë nga informacionet që marrin nëpërmjet shqisave, të cilat janë porta që na lidhin me botën e jashtme, shikimi, dëgjimi, nuhatja, shihimi, prekja, po ashtu na vijnë nga kujtimet, fantazia, ëndrat. Këto mendime klasifikohen si të mira ose të liga dhe janë mendimet e liga, shpesherë janë shumë shqetësuese, të pakëndshme, të turshme, të neveritshme, perverse, të frikshme, që shoqërohen me fantazi të shfrenuar dhe me ndjesi trupore të pazakon. Lista e mendimeve të liga është shumë e madhe dhe ne nuk do kishim kohë t'i përmendnim dhe t'i përshkruajmë të gjitha ato. Përveç mendimeve të liga që burojnë nga brenda psiqikës sonë, ka dhe disa mendime të cilën na vijnë nga jashtë, sikur na shigjetojnë nga jashtë. Këto na shfaqen krejt papritur në mendjen tonë, pra pas një motiv, dhe godasin mendjen tonë dhe në shumicën e rasteve i ngjajnë atyre makinave të cilët kalojnë me shpejtësinë në një autostradë. Por ka dhe disa makina që mbeten në autostradë dhe pasaj ato krijojnë një karambol makinash tjera. Kështu vijnë edhe këto mendime. Pra, këto vijnë dhe ikin nga mendja jonë, por ndonjëherë mbeten aty dhe ato pastaj na krijojnë një kolaps në mendjen tonë, stacionohen aty dhe gjithë mendja jonë rrotullohet rreth këtyre mendimeve të cilat kthehen në fiksime të pa menaxhueshme. Këto mendime të liga që godasin psiqikën tonë janë të pamëshirshme, krijojnë një problem të madh psikologjik, krijojnë neveri dhe urrejtje për veten, frikë, ankth dhe lodhje mendore deri në depresion. Dhe është rrezik për nënshtrimin ndaj tyre duke u bërë qenie të varura, të poseduara nga mendimi i ligë që mund të humbasim dhe kontrollin, madje mund t'i bëjmë keq vetes ose të tjerëve ashtu si na imponon mendimi, na bën të paaftë në një gjendje normale. Shikoni se shkrimtari Charles Glassman thotë: "Besimi në mendimet negative është pengesa e vetme më e madhe për suksesin." Pra, njerëzit të cilët torturohen nga mendimet negative, siç ka vërtetuar ky shkrimtar, po siç e vërtetojnë dhe shumica e njerëzve që luftojnë nga mendimet e liga, këto mendime e i stacionojnë ata në një vend dhe i bën pa lëvizshëm, pra nuk përparojnë si në jetën e tyre personale, familjare ose shoqërore. Njerëzit kanë ndrojtje të shfaqin mendimet e liga dhe i mbajnë shpeshherë të burgosura brenda vetes tyre. Por, edhe kur i shprehin në konsultë me mjekun psiqiatër ose psikologun, përsëri ndodh ky paradoks që shkojnë atje, bëjnë konsultën me mendimin se duke i shfaqur, duke i rrëfyer këto mendime tek psikologu ose psiqiatri, do lirohen prej tyre, por edhe pse marrin këshilla nga psiqiatri dhe psikologu që mos i vënë rëndësi mendimeve të liga, përsëri ato janë aty, i shqetësojnë, edhe pse ata marrin qetësues antidepresiv, prap mendimet mbeten aty, pra janë fiksime dhe këta bëhen pacientë të pashërueshëm. Psikologët këshillojnë në konsultat e tyre me pacientët e tyre këto 7 pyetje në lidhje me mendimet, për mendimet negative. Nga vjen ky mendim? E kam pasur herë të tjera këtë mendim? Më pëlqen ky mendim? Më bën të ndiem ky mendim, më ndihmon ky mendim, a e kam kontrollin e mendimeve të mia, dëshiroj ta mbaj këtë mendim apo ta refuzoj. Nëpërmjet këtyre pyetjeve psikologët kërkojnë të bëjnë një si them një terapi mendore ndaj pacientit, i cili ai mund t'ia bëjë vetes së tij, që kështu që të kontrollojë këto mendimet e liga dhe mos posedohet prej tyre. Por si thash, sado terapi që të bëhet, shpeshe këto mendime janë si një gozhd në tru dhe nuk lirohemi dot prej atyre. Shkenca e psiqiatrisë dhe e psikologjisë i shikon mendimet si produkt të trurit që prodhohen nga reakcionet kimike të transmetuar nëpërmjet neuroneve.
Ata mendojnë se këto mendime të liga janë një normalitet, si shtonë. Ne kemi të drejtë të nderojmë për gjëra të mira dhe të këqija. Fakti është se këto mendime dhe imazhe janë manifestime të gjendjes normale emocionale. Shumica e njerëzve nuk i vënë në dyshim ose thjesht vazhdojnë me jetën e tyre. Ata i lënë fazat emocionale të kalojnë, por të tjerët këto mendime shkaktojnë një sër pyetjesh dhe supozimesh që mund t'i turturojnë ata. Pra, ky është koncepti që ka shkenca e psikologjisë dhe e psiqiatrisë, që futet në shkencat e mjekësisë, në lidhje me origjinën e mendimeve dhe se si vijnë ato te njeriu. Pra, thjesht janë produkt i trurit njerëzor, dhe ka disa njerëz të cilët nuk emocionalisht nuk janë njerëz të fortë, dhe mbahen tek mendimi, dhe ky mendim i lik pasaj i kontrollon. Dhe kështu, sipas psiqiatrisë trajtohen me terapi, me medikamente, me antidepresiv, ose si pas psikologjis me konsulta dhe me terapi psikologjie. Por, përveç psiqiatris dhe psikologjis, kemi dhe shkencën shumë të vjetër teologjis, sepse psikologjia është një shkencë re, shekullin 19, por ashtu dhe psiqiatria në shkencën e mjekësis vonë është futur në i farë mënyre si një shkencë eksakte, sepse ka të bëjë me psiqikën, me mendimin që është një zonë që ka shumë pyetje dhe ulimtimi njerëzor është si them, jo aq sa duhet, sepse është e pamundur të hysh në botën mendore dhe aq më tepër dhe të ekzaminosh edhe atë trurin e njeriu që është një gjë kaq e sofistikuar. Por shkenca e teologjisë tam ka një këndvështrim krejt tjetër në lidhje për mendimin, për origjinën e mendimeve, sepse ka një ndryshim të madh se si shikohet dhe ulumtohet njeriu, e cila edhe për shkencën e teologjisë është një qenie mendore. Por për teologjinë krishterë njeriu nuk është thjesht një kafshë instinktive që mendon nga truri i tij, siç mendojnë edhe kafshët nga truri i tyre. Nuk është një kafshë e prodhuar nga përzgjedhja natyrore, nga rastësia, por është një qenie psikosomatike me dy natyra shpirt. Trup i krijuar drejt për drejt nga Perëndia Krijues, që është arkitekti i gjithë botës së dukshme pa dukshme, por në mënyrë të veçantë i njerëzit, dhe që është krijuar nga Perëndia me një dashuri të veçantë, me një përkujdese të veçantë dhe me një qëllim të veçantë. Këtë na e thot dhe Bibla. Në qoftë se ne lexojmë në kapitullin e parë të Zanafillës, na thuhet se çdo gjë atë që ne e shohim, Perëndia e krijoi për 6 ditë, bëu dhe ato u bën me pushtetin e fjalës. Por, për njeriu thot që Perëndia mori dhe nga toka, i krijoi trupi njeriu dhe pastaj fryti në unë një frymë jetë dhe njeriu bën një qenie gjallë. Pra, jo se Perëndia ka duar të dashur më Krishtin dhe mori dhe bëri një skulpturë, por për treguar impenjimin e veçantë Perëndis, programin e veçantë Perëndis në lidhje me njeriu që është i krijuar nga dy natyra të bashkuara, trupi që mor nga dheu dhe shpirti që ja krijoi Perëndia dhe ja dha pra njeriu dhe njeriu u bë një qenie shpirt trup. Shën Grigor teologu e shpjegon kështu krimi i njeriu me dy natyra, materiale dhe shpirtërore. Shiko çfarë thotë, por si një shenjë e një diturie të madhe dhe mirësisë së Perëndisë ndaj natyrave të krijuara, ishte gjithashtu e nevojshme që të krijonte një qenie të gjallë, unike nga dy natyrat, e dukshme dhe padukshme. Dhe ai krijoi njeriu duke bërë trupin nga materia, tashmë e krijuar, sepse thamë që materia është e krijuar, duke i dhënë frymë nga vetvetja, duke bërë shpirt të arsyeshëm dhe ikon të Perëndisë, si një lloj bote të dytë. Ai e vendosi atë të madh në të vogël tokë, mbret të gjithçka mbi tokë, por në mbretin e sipër, toksor dhe qellor, kohor dhe përsëri pavdekshëm, të dukshëm po përsëri shpirtëror, duke kombinuar një person frymë edhe shpirt. Dhe nëse ne lexojmë tek libri i psalmeve, psalmi 8, vargu 3 dhe 6, na thuhet për njeriu. Çfarë është njeriu që ta mbash mend dhe bie njeriu që ta vizitosh? Megjithatë e bëre pak më të ulët se Perëndia, dhe kur urzove me lavdi dhe nder, e bëre të mbretërojë mbi veprat e duarve tua dhe vure çdo gjë nën këmbët e tij. Kurse një tjetër shenjtor, Shën Johan Damaskinoj, e përmbledh konceptin për shpirtin me këto fjalë, dhe është e rëndësishme të dashur më Krishtin që neve ti dim të fjalë ose koncepti i shpirtit, sepse jo vetëm ateistët nuk e besojnë çfarë shpirti, pavarësisht se kanë shpirt,
Por edhe besimtarët nuk e kanë të qartë çfarë shpirti. Shikoni çfarë thot dhe si e përmbledh Shënjon Damaskinoi. Shpirti është esencë gjallë, e thjeshtë, pa trup, i pa dukshëm, për sy trupor, i pa vdekshëm, i arsyeshëm, pa formë. Ai e përdor trupin organik dhe jep atij rritje, ndihmë dhe lindje. Ai zotron intelektin, jo si diçka që është e huaj për të, por si pjesa më veçante e tij, sepse intelekti është për shpirtin çfarë është syri për trupin. Pra, shikoni të dashur më Krishtin se këta teolog, që janë teolog të kështerë dhe që kanë kontribuar në teologjinë e kështerë, ne japin ide të qartë në lidhje me shpirtin dhe trupin. Pra, shpirti është një qenie intelektuale i futur në një trup. Dhe kështu njeriu paraqit në vetvete unitetin e mistershëm të materis dhe shpirtërores, të natyrës së dukshme dhe të asajt padukshme, të toksores dhe qelores, të përkoshmes dhe të pavdekshmes. Kjo e bën atë njeri të vërtet. Pra njeri u i vërtet e shpirt dhe trup. Shën Justin filozofi, filozofon, me anë të disa pyetje retorike dhe disa përgjigjeve tia, se çfarë është njeri u në vetvete. Shikoni çfarë thotë. Por çfarë është njeri përveç se kafsh e arsyshme, pikë pyetje, a është shpirti nga vetvetja njeri? A i përgjigjet. Jo, po shpirti njeriu, themi. A mund të quhet trupi njeri? Bën pyetje. Jo, por shtrupi i njeriu. Atëre, asnjë nga këto nuk është në vetvete njeriu, por bashkësia dhe uniteti i tyre është të quajtur njeriu. Pra, ky tjetër shenjtor, Shën Justin filozofi, na thotë se njeriu quhet kur kemi shpirt dhe trup. Si thuhet edhe në një vend tjetër, shpirti pa trupin është një fantazëm dhe trupi pa shpirtin është një kufom. Kështu pra, ti jesh njeriu do thotë shpirt dhe trup, dhe shpirti është mendor dhe trupi është fizik. Shpirti ka si atribut mendjen, arsyen, vullnetin, ndërsa truri, si organi trupit, është instrumenti në përmjet cilën përcile mendimet nga shpirti në trup me anë të sistemit nervor. Truri luan rolin për shumë të një kompjuteri që merë komanda nga njeriu për lëvizur një makinë. Dhe ne të gjithë, po thuj se din të apërdorin kompjuter, si do mos sot në kone digitalizimit, dhe kështu duhet i kuptoni të dashur më Krishtin çfarë shpirti edhe truri dhe trupi. Dhe sa herë që neve përdorim, siç tham, kompjuterin, kështu dhe të kompjuteri e kthen ato në fjalë dhe pastaj bëhen në komanda, kështu ndodh edhe me shpirtin. Shpirti mendon dhe truri, mendimet tona i kthen ato nëpërmjet neuroneve në ndihmë nervore tek gjymtyrët tonë, tek korta tona zonore, që kthehen në fjalë dhe në veprime. Për teologjinë krishtere, mendimi nuk prodhohet nga truri me elementet kimik, pavarësisht se sipas materializmit truri është organizuar në shkallën më të lartë, por i prodhon shpirti. Një tjetër filozof, Descartes, thotë: "Ka një dallim midis trurit edhe mendjes." Por ai që na thot më qartë nga të gjithë, nga se na vijnë mendimet e liga, kush i prodhon ato? Është Zoti ynë Jezu Krisht, biri dhe fjala e Perëndis. Është mësuesi i përsosur për gjërat që njerëzit nuk mund t'i ulumtojnë dot, se nuk mund t'i shohin dhe t'i prekin dot. Zoti Jezu Krisht thot në lidhje me mendimet, sepse nga brenda, domethënë nga zemra e njeriu, dhe këtu e ka fjalën për shpirtin, dalin mendimet e mbrapshta, shkeljet e kurorës, kurvëria, vrasjet, vjedhjet, lakmit, ligësit, mashtrimet, pafytyrësia, cmira, blasfemia, kryelartësia, budallëku. Pra, të gjitha këto të mbrapshta dalin nga brenda dhe ndodhin njeriu. Të dashur më Krishtin, sa që në shkrimin e shenjë, në fjalën e Krishtit, përmendet zemra, nuk është fjala këtu për muskulin që pompon gjakun, por koncepti është për selinë e shpirtit. Pra, vërtet zemra është në qendër të njeriu dhe është një organ jetik, por aty banon edhe shpirti i cili është shtrirë në të gjithë trupin, por aty ka të qendrën e vet, selinë e vet. Kështu pra aty, për zemrës dalin këto mendime të liga. Kjo vërtet e madhe zbuluar nga Zoti Krisht, që është urtësia dhe dituria e Perëndis, na tregon se nga zemra e njeriu, domethënë nga shpirti dalin mendimet e liga, sepse është shpirti prishur. Dhe do themi ne, si është prishur? Perëndia krijoi njeriu me shpirt të prishur? Jo. Perëndia krijoi njeriu sipas ikonës së Perëndis, pra e krijoi sipas ikonës së tij, me atributet mendore, siç thamë,
pra me mendje logjike, liri, dashuri, aftësi për të krijuar etj etj, por njeriu i krijuar i pastër, i pamëkatshëm dhe me potencialin për të bërë ngjashëm me Perëndin. Po ndodhi një aksident në jetën e njeriut, sepse njeriu e humbi pastërtinë shpirtërore për shkak të mëkatit që bëri, që bën staretri tan Adami dhe Eva, dhe ky quhet mëkati fillestar ose sturgjëshor. Kur njeriu krijua dhe vendos në kopshin e Edenit dhe ishe në bindje të ligjit të Zotit, që mos ha nga fruti i njohjes së mirës dhe të keqes, se ditën që do të tash me siguri ke për të vdekur, mendja e njeriu sa ishte brenda këtij ligji dhe nuk e kishte shkruar ligjin, ishte përqendruar vetëm tek Perëndia. Pra, ishte rreth Perëndisë dhe mendimet e njeriu ishin të mira drejt Perëndisë, dashuri, mendime dashurie ndaj Perëndisë dhe mendime dashurie ndaj njëri tjetrit, Adami për Evën dhe Eva për Adamin dhe për krijesën. Por, pasi shkeli urdhën e Perëndisë, i shtyr nga çmira e djallit, ti ëngjëri të rën, duke thënë, ju s'keni për të vdekur as pak, po Perëndia di që në ditën që do të hani sujt tuaj do të hapen dhe do jeni në gjendje si Perëndia të njëjtit të mirën dhe të keqen, këto ishin fjalët që djalli mashtroi Evën dhe pastaj ajo Adamin. Mbasi njeriu hëngri frutin e ndaluar, nisi të punojë në shpirtin e tij dyshime rreth Perëndisë, frika, ankthi, dhe filluan mendime të tjera të liga. Pra, mëkati fillestar ishte porta ku hyri fryma demoniake brenda shpirtit njerëzor dhe atje mëkati dhe demoni e transformoi, e prishi botën shpirtërore njeriu. Njeriu dëmtoi forcat e tij shpirtërore për shkak të mëkatit dhe krijoi çrregullime dhe mjegullim brenda vetes tij. Arsyeja njeriu u dëmtuar shumë dhe humbi kthjellësinë dhe pastërtinë e saj të parë që kishte. Arsyeja e cila ishte drita e shpirtit u ersua dhe humbi diturinë natyrale të saj. Asaj i humbi vizioni i qartë sepse ndryshoi drejtimi dhe u bë nga theocentrik, pra mendimet rreth Perëndisë, u bë egocentrik, mendime rreth vetes. Arsyeja e humbi lishmërinë e drejtimit, duke bërë rob i mëkatit, i cili tashmë mbretëron mbi të, duke kthyer në një instrument të tij, nëpërmjet mendimeve të çrregullta, perverse dhe vdekjeprurse. Gjendja mëkatare e çiftit të parë është trashëguar të gjithë njerëzit fatkesisht, sepse të gjithë lindin nga fara e Adamit, si parimi gjallë i mëkatit, si ligji i mëkatit, sepse apostull Pavli e trajton këtë. Prandaj ashtu si me anë të njeriu të vetëm, mëkati hyn në botë dhe me anë të mëkatit vdekja, po ashtu vdekja u shtrit të gjithë njerëzit sepse të gjithë mëkatuan në Adamin. Po përveç mëkatit sturgjëshor që ne kemi që në embrionin ton, e trashëgojmë nga prindit, si thuhet në Psalmin 50, në mëkat më lindin nëna ime, njeriu kur vjen në këtë botë dhe bëhet i vetëdijshëm, shton dhe mëkate personale. Prandaj dhe arsyeja dhe vullneti shfaqin të njollosura të gjithë secili që sa lind, por aq më shumë ku ngarkohet me mëkate personale dhe këto e prishin gjithnjë më tepër zemrën e njeriu, pra shpirtin e tij, dhe shtojnë aq më shumë mendime të liga, të cilat prodhohen, dalin nga mendja të shpirti i prishur, ashtu si një diçka e dekompozuar që lëshon erë të keqe dhe infeksion. Po kush është autori gjithë këtyre mendimeve të liga? E thamë, është djalli, janë demonët, të cilët janë krijesa të korruptuara, për shkak të krenarisë dhe xilisë dhe çmimes për Zotin. Ata u rebeluan në qiell, i pari Osfori, që i futi vetes tij mendimin e parë të ligë, egoist dhe krenar, dhe mashtroi dhe ëngjit që u quajtën pasaj dhe ëngjit e rënë, dhe kështu ai mashtroi dhe futi dhe injektoi këtë virus të mendimit të ligë dhe të njeriu, duke nxituar të në egoizëm dhe krenari. Kështu, pas mëkatit njeriu ra në sulmet e djallit, të demonëve, të cilët janë shpirtra mendor të papastër, dhe zemra e njeriu u bë banesë e frymrave të liga. Te Psalmi Nistor 104 na thuan këto fjalë: ja deti i madh gjë, atë janë shtëpi të punojë qenie të gjalla të vogla dhe të mëdha. Atje është dragoj që e krijove për të luajtur me të. Pra, psalmisti na tregon zemrën e njeriu si një det i gjerë dhe i madh, plot shtëpi, plot krijesa. Pra, zemra e njeriu, shpirti i njeriu është i pafundëm, por brenda atij ka lloj-lloj mendimesh, të mira dhe të këqija, siç është dhe deti, me lloj-lloj gjallësash, por aty në qendër rrit dragoj, rrit djalli, i cili mori pushtet, qenë me mëkatin sugjëshor dhe tek çdo njeriu që vjen në këtë jetë dhe për mëkatet personale.
Prandaj, djalli e nxit njeriu me mendime të ndyra, blasfemi kundër Perëndisë. Dhe çdo gjë që e ndyn shpirtin, ashtu si mizat shkojnë dhe lëshojnë vezët në plera, kështu bën dhe djalli. Shkon dhe lëshon mendimet e tij në shpirtrat e prishur, ë? Që në zanafill, pra që në embrion flasim. Shën Grigor Sinaiti thot, mendimet e liga janë fjalët të demonve dhe parendës të pasioneve. Por edhe pse njeriu mbetet i lirë ti pranoj apo jo këto mendime, siç dëgjuam edhe thonim psiqiatrët ose psikologët, përsëri e ka të vështirë dhe të pamundur të lirohet prej tyre. Sepse njeriu është i prishur në vetvete. Dhe mendimi i lig prodhohet në mënyrë natyrale, nga shpirti i prishur për shkak të mëkatit së gjyshor. Plus, dhe djalli ka të drejta në këtë shpirt me mëkat të prishur, atë njeriu është i robëruar, e ka të pamundur të lirohet nga mendimet e liga. Prandaj edhe ai posedohet dhe turturohet. Dhe nuk mund të lirohet nga autosugestioni, nga terapia psiqiatrit, psikologut, por dhe nga antidepresivët, sepse çfarë bëjnë antidepresivët që shumë njerëz dhe i përdorin? Antidepresivët, si them, ndalojnë lëvizjen e neuroneve dhe mendimi ndalon. Por kur humbet fuqia antidepresive, se antidepresivi është një lloj droge që ka një kohë, atëherë përsëri këto mendimet e liga shtyn pra neuronë në tru, dhe na japin por të njëjtë ndihmë në sistemin ton nervor, në shqisat tona, në trupin ton dhe reagimet e jashtme. Prandaj njeriu nuk lirohet dot, nuk lirohet dot sepse është sklav i mendimit ligë dhe i djallit që frymëzon këto mendime të liga. Shikoni çfarë thotë apostulli Pavli në lidhje me luftën mes mendimit të mirë dhe mendimit të keq brenda vetes së tij. Në fakt thotë, unë gjej kënaqësi në ligjin e Perëndisë, sepse njeriu i brendshëm sipas njeriu të brendshëm. Po shohët një ligj tjetër në gjymtyrët e mia që lufton kundër ligjit të mendjesime dhe më bën sklav të ligjit të mëkatit që është në gjymtyrët e mia. Apostull Pavli tregon atë që vuajnë të gjithë njerëzit, që dhe shumë njerëz thon pse ndodh kështu. Të gjithë njerëzit kanë brenda vetes tyre mendime të mira dhe mendime të liga. Këto mendime të mira zakonisht i kanë më shumë në fëmijëri. Pastaj kur fillon adoleshenca, fillon rinia, posedohen nga mendimet e liga dhe varet në kushtet të cilat janë rritur, edukuar, shkolluar dhe ambientet ku jetojnë. Patjetër, kjo ndikon në mendimet, në sasinë e mendimeve të mira dhe të liga. Por gjithë kemi mendimet e mira dhe të liga. Dhe mendime ndryshe. Pra, neve dim se mendimi i mirë është i mirë dhe aq më tepër ku flitet për Perëndin, për ligjin e Perëndin që janë gjëra të mira. Por ne nuk mund t'i bëjmë dot ato, sepse kemi një mendim të ligë që na shtyn në rebelim. Sepse, si thash, jemi të infektuar që në embrion nga mëkati sugjëshor, plus nga posedimi i demonve dhe për shkak të mëkateve tona personale. Prandaj, njeriu nga vetvetja nuk lirohet në këtë luftë mes të mirës dhe të keqes, dhe në qoftë se ai do mbetet vetëm, në fund fare ai do kapitulloj, do nështrohet, do bjerë në tapet nga goditjet e vazhdueshme të mendimeve të liga, siç ndodh edhe në arenën e boksit. Lufta mendore fillon me lindjen e mendimit të ligë brenda shpirtit të prishur nga egoizmi dhe pasionet ose nga një tundim i ardhur nga ndërhyrja e djallit dhe demonit. Vazhdon pasaj me pranimin, kultivimin nga njeriu dhe përfundon në kryen e mëkatit. Si ta kuptojmë këtë? Mendimi është si ajo fara që bie nga pema dhe era pasaj e çon në vend të ndryshme dhe ajo bie në një tokë, nëse atje do gjej kushte, ajo do të mbi, do lëshoj rënjë një filis të njomë në fillim, nëse nuk do ta dëmtoj kush do rritet, do bëhet një bim dhe një pemë e madhe dhe pasaj është shumë vështirë për ta shkullur. Kështu është mëkati, fillon me mendimin e keq, që ose prodhon mendja jon e prishur, shpirti i prishur ose nga një mendim ndërhyrës i djallit. Ai pasaj bëhet dëshirë, nga dëshirë bëhet pasion, nga pasion bëhet veprim, mëkat dhe pasaj sjell dhe vdekjen. Kështu që Shën Maksim Ologjeti thotë, kjo luftë është shumë e vështirë se çdo vështirësi tjetër që kalon njeriu, sepse mendimet janë të vazhdueshme dhe nuk na qetësojnë, nuk na lënë të lirë. Është si për ta shpjeguar më qartë. Në një vend që ka plera, gjithmonë mizat nuk mungojnë. Sa do që ne vrasim një miz, vjen një miz tjetër, e kush mund t'i vrasë të gjitha mizat?
Pa tjetër që ato janë panumurta dhe do vinë sajrë që gjenë plera. Kështu ndodhë dhe tek neve. Për shkak se ne kemi mëkate personale dhe jemi të prishur brënda vete son, atere mendimet e liga pa tjetër do jenë prezente ne, plus atyri që si djali dhe kështu ne jemi gjithmon të turturuar nga mendimet e liga. Shlirimi nga mendimet e liga bëhet vetëm mendimin e Zotit, sepse vetëm Perëndia ka fuqi të deportojë në thellësinë e qenies shpirtërore dhe të shndrojë ndërgjegjen e shtrëmbruar pa të prishur, pa kur fash shpresë e rregullimi nga ana jonë. Kjo është arsyeja pse njerëzit e lodhur nga mendimet e liga, për shembull ku hyn në kishë në një vend të shenjtë, të krishterë, ata më njëherë qetësohen, dekantojnë nga këto mendime të që ja largohen, dhe ndjen rahat. Por sa po dalin prap nga kisha, prap fillojnë të sulmojnë këto mendimet e liga si një sulm i grenzash. Pse ndodh kjo? Sepse kjo ndodh se ata nuk janë të bashkuar me Zotin. Thjesht mund të jenë simpatizant ose thjesht mund të jenë vizitor në kishë, por nuk janë të bashkuar në mënyrë misterore me Zotin. Zoti nuk mund t'i afrohet njeriu nëse njeriu nuk është i pastër. Zoti është një qenie absolutisht e pastër, pa asnjë njollë mëkati. Dhe që njeriu të bashkohet me Zotin, duhet patjetër dhe ai të pastrohet nga mëkatet. Prandaj, Zoti në fillim do që njeriu të shplahet nga mëkatet e tij, si mëkatet gjyqësorë dhe nga mëkatet personale. Prandaj, në fillim Perëndia kërkon t'i falë mëkatet njerëzit me anë të Isu Krishtit, që është biri Perëndis, por dhe bërë biri njeriu për shpirti shenë dhe vigjeres Mari, sepse Krishtu për njeri për shtyrë mëkatet tona në trupin e ti, në natyrën e ti njerëzore, në kryq. Sepse mëkati lahet me gjak, dhe të se gjaku është jeta e njeriut. Pra, mëkatet tona, si ajo të gjyqësorë dhe mëkatet personale, ka një kosto shumë të lartë. Ne nuk mund ta shlyejmë dot. Ai nuk lahet me gjakun as ton, as të kafshëve, por lahet me gjakun e të qingjit të Perëndis, Zotit Jezu Krisht, i cili u derdh për shlyerjen e mëkateve tona. Kjo është arsye që edhe apostulli Petro, nxënës i Krishtit, thotë: "Prandaj duke ditur se jo me gjëra që prishen, si ari, argjendi, jeni të shpenguar, por me gjakun e çmuar të Krishtit si të qengjit të patëmet e të panjoll." Dhe ai nxiste njerëzit: "Pendohuni dhe secili për ju pagëzohet në emër të Isu Krishtit për faljen e mëkateve, dhe ju duhet merrni dhuratën e frymës së shenjtë." Pra, vetëm në qofë se ne besojmë në Zotin Jezu Krisht dhe pagëzohemi në atë, në misterin e pagëzimit që bën kisha në ortodokse, dhe marim shpirtin e shenjtë në misterin e mirosjes, që janë dy misteri në një shërbes, atëre ne shlyemi nga mëkati sugjeshor, mëkate personale dhe vishemi me Krishtin. Marim shpirtin e Krishtit, bëjmi Krishtër, sepse apostulli Pavli thot, sepse të gjithë që jeni pagëzuar në Krishtin, Krishtin keni veshur. Atëre, kur neve pastrojmë nga mëkate personale dhe mëkate sugjeshor, dhe i bërë Krishtër, automatikisht mendimet e liga dalin prej nesh, sepse shpirti ynë është pastruar, nuk prodhon më papastërtim mendore, por dhe djalli nuk ka të drejtë më ty në këtë vend pastër, sepse nuk është habitati i tij. Ashtu si mizat nuk shkojnë në një vend që është pastruar. Kur dikush është i veshur me Krishtin, mendimi i lig nuk qëndron brenda njeriu, tham. Dhe me anë të lutjes së prifterive, kur shkon dikush për të pagëzuar, bëhet dhe egzorcizmi, largimi i djallit nga njeriu. Shikoni çfarë thuhet në këtë lutje të egzorcizmit. Që largohu ti, pra djall, nga krijesa e Perëndis, etjera, etjera, pra kështu, largohet djalli i cili ka bërë folet tek njeriu, dhe duke larguar djalli, largohet dhe mendimi i djallit, mendimi i lig i djallit. Vetëm Zoti Jezu Krisht ka fuqi mbi djallin dhe demonët, dhe për t'i larguar ata, siç edhe shikojmë në jetën e tij dhe në veprat e tij. Por pushtetin për larguar demonët Krishti ia dha edhe apostujve. Shikoni çfarë i thotë: "Ja ju dhash pushtet mbi çdo pushtet të armikut, dhe asgjë nuk do t'ju ndëmtoj juve." Dhe ata këtë pushtet ia lan kishës katolike, apostolike, ortodokse. Prandaj kur dikush vjen dhe pagëzohet në kishën ortodokse, mbi të pra kryen në fillim egzorcizmat, lutje për largimin e djallit. Shikoni çfarë thuhet në këtë lutje të egzorcizmit: "Të qortoj ty, o djall, ai Krishti, i cili erdhi në botë dhe ndenjë midis njerëzve që të rrëzoi tiranin tënde dhe të shpëtoi njerëzit. Dil, dridhu dhe largohu prej kësaj krijese që mos kthehesh, as të fshihesh në të,
as të piqesh në të ose të veprosh, as natën, as ditën, as në mëngjes, as në mesditë, duke shkuar në tartarin tënd gjë në ditën që është përgatitur për të gjithë, për të gjykuar. Kështu pra, djalli largohet nga njeriu dhe bashkë me djallin largohet dhe mendimi i keq. Nëse djalli guxon dhe na lufton përsëri mbas pagëzimit me mendimet e liga, çështja është që neve nuk do të hapim portën djallit. Pra nuk duhet ta pranojmë trokitin e tij ose atë si them zhurmën e tij, por duhet ta mbajmë portën të mbyllur sepse çesi i portës së mendjes shpirtit tonë është brenda nesh. Po në qoftë se neve po shkak të dobësisë son, nuk mund të përballojmë tudimet e djallit, atëherë do thrasim emrin e Krishtit, i cili është kamzhik për demonët. Dhe sa më tepër përmendim emrin e Krishtit dhe themi atë lutjen që ka kisha në ortodokse, Zot Jezu Krisht, biri perëndis, mëshiro mua mëkatarët, atëherë djalli largohet. Ashtu siç thonë dhe shenjtorët, sepse ai i cili përmend shpesh emrin e shenjtë të shpëtimtarit ton Jezu Krisht, është sikur e mban djalin i mban djalin një kamxhik të fortë me të cilën erre. Këtë na thotë shën Partheni. Prandaj kur ju vinë të mendime të ligat të dashur më Krishtin, mbas pagëzimit, duhet mos t'i hapni portën, mos t'i pranoni, por edhe t'i largoni duke thirrur emrin e Zotit tonë Jezu Krisht. Dhe jo vetëm duke u lutur, por duke bërë një jetë misterore, duke shkuar të kunguar shpeshherë, sepse kungimi është për ndjesën e mëkateve, mëkateve si them të përditshme, që kështu e mbajmë gjithmonë të pastër veten tonë, plus që na jep fuqi për të përballuar luftën e mendimeve, dhe në qoftë se neve bijem në mëkate me mendim, pra i pranojmë ato, atëherë ne nuk duhet ta lëmë mëkatin brenda nesh, por menjëherë duhet ta pastrojmë veten tonë me misterin e pendim rrëfimit që quhet pagëzimi i dytë. Prandaj disa njerëz thonë, pse duhet shkoj unë të rrëfem, as kam vrarë, as kam prerë, por të dashur më Krishtin. Por nuk është nevoja të vrasë dhe të presë, ose të thyesh kurorën. Por çfarë thot Krishti? Nuk mjafton të shkosh me gruan e tjetrit, ose edhe me burrin e tjetrit. Por nëse ti e ke parë me dëshirim gruan e tjetrit, ke bërë kuror, ke thyer kurorën brenda SMS ose e kundërta, nëse ke parë burrin e tjetrit. Pra, çështja është nëse ne lejojmë një mendim moral që të na futet nëpërmjet shikimit ose ndihmit brenda vetes son dhe kemi pranuar, ne kemi thyer kurorën. Atëherë çfarë do bësh? Do ta mbash të mendim, ta kultivosh, bëhet pasion dhe vetëm kur shkosh të bësh mëkatin, me burrin se gruan e tjetër do shkosh të rrëfesh. Jo. Atëherë gjërat janë kanë shkuar shumë larg dhe atëherë po flasim për mëkat të vdekshëm që është vështirë për t'u riparuar, por çështja është që kur të vjen mendimi, ti duhet i kërkosh ndihmë Zotit dhe nëse ti e pranove, atëherë duhet shkosh ta rrëfesh. Vetëm kështu lirohesh të dashur më Krishtin. Prandaj dhe misteri i pendimit rrëfimit duhet bërë shpesh. Të paktën një herë në vit është i detyrueshëm për të krishterët të bëjmë një check-up të shpirtit ton, të psiqikës son, të mëkateve tona edhe me mendim, edhe me dëshirë ose mendim, me fjalë dhe me veprim kuptohet, dhe kjo na ndihmon që ta pastrojmë atë zemrën ton, shpirtin ton nga çdo papastërti që vjen për shkak të neglizhën thonë mbas pagëzimit. Dhe kështu nuk japim të drejta djallit të hyjë prapë brenda në zemrën tonë, na posedoj si që ishim para pagëzimit. Dhe vetëm kështu jemi të shliruar nga mendimet e liga që mund na vinë nga jashtë. Filozofi i lashtë Aristotel thoshtë, gjatë momenteve më të errëta, ne duhet të përqendrohemi për të parë nga drita. Të fjalët e filozofit gjejnë përmbushje në fjalët e vetë Krishtit. Unë kam marrë si dritë për botën. Kushdo që beson në mua, të mos betet në errësirë. Prandaj, të dashur më Krishtin, dhe të gjitha ata që na shikojnë dhe dëgjojnë dhe në këto çaste janë të turturuar nga mendimet e liga, mos vazhdoni të merrni me ato. Dhe mos, daloni vetëm tek psiqiatri ose tek psikolog. Është e mira të shkoni në kishë, të takoheni me një prift, të takoheni me një teolog, dhe të katekizoheni, dhe në qofë se jeni të papagëzuar, të pagëzoni, dhe në qofë se jeni të pagëzuar, të kryeni misterin e pendim rrëfimit, dhe do të shikoni dhe vetë, se atëre vërtet mendimet e liga do t'ju largohen, do t'ish një dorë edhe nga ilaçet antidepresiv, dhe do bëni njerëz normal dhe do vazhdoni të esni për para. Ndryshe, do jeni gjithmonë një rreth vicios dhe mendimet e liga jo vetëm do të turturojnë,
por do t'ju shkatrojnë. Kështu pra të dashur më Krishtin, le ta mbyllim edhe këtu këtë bisedë, duke nxitur njëri tjetrin që të shkojmë tek Zoti Jezu Krisht, i cili na thot edhe këto fjalë: pa mua nuk bëni dot asgjë. Dhe Zotin Jezu Krisht e gjejmë në kishën e tij katolike apostolike ortodokse, në misteret e kishës, nëpërmjet shërbëtorëve të kishës që janë prifterit, teologët dhe katekistët. Miru takofshim në emisionin tjetër.